Avlon ku ishe ti? Unë isha në Kodër Malkuç. Kodër Malkuç, po, te Kodra sipër, edhe kam kap nga atje komplet territorin që është përmbyt. Ka zbritur gjysmë metër ujë. Askush më i parë. Ja, ja. Askush, je i pari që vjen i padur. Në misin ver na ka përmbyt. Jo ndimën, se ndimën jena mësu. Po, nuk ka pas media, nuk ka ardhë askush tu. Pra ndaj janë... Jo, media ka. Jo, jo, flas nga ana qeverisë. Nga qeveria, pra. Êshtë edhe pjesa Malkuçit problem, ha? Problem, ashtë do situata, si qishte? Dhe ndërri se ke këtu i shumë, ka shkut. Tje ka qenë shumë keqë. Po familit izoluar, ka? Me gjën e gjallë kanë pas probleme, nësa konstatova unë, dhe më thënë. Ushim, ushim dhe gjallë. Edhe nuk kanë ardhur emergjencat fare, kjo është. As e lloj ndim as ndryshe se në Shkodër kanë shumë do foto, domethënë këtu nuk kanë. As aty që kanë më veç me. Jo, me do foto tash.